Me mbylljen e orarit zyrtar të procesit të votimit, kryeministri Sali Berisha edhe pse shpreu bindje në fitoren e koalicionit të djath, pranoi se do të njohë atë që ai e quan verdiktin e sovranit. Kam qenë jam dhe mbetemi bindur tek një fitore merituar e Partisë Demokratike. Fitore shkëlqyer. Sikundër, deklaroj këtu se Partia Demokratike është e vendosur të respektojë verdiktin e sovranit pa asnjë lloj hezitimi. Deklaratë që gjerë sot nuk kënë gjuar në shok të kurbanit. Në një tjetër atmosferë, me sovacioneve të mbështetësve, kreu i Parti Socialiste Edi Rama i bindur në fitoren e koalicionit të majtë, kërkoi përgjegjshmëri nga policia e shtetit për ruajtjen e kutive nga qendrat e votimit në ato të numërimit. Alianca për Shqipërinë Europiane do ta realizoj objektivin e shpallur të mandateve. Vendimi i popullit sovran për t'i hapur rrugë rilindjes është në kuti. Nga ky moment, Sali Berisha është vetëm kryeministër në detyrë që duhet përgatisi tranzicionin drejt qeverisë së re të Republikës Shqipërisë. Qeverisë së Aleancës Shqipërisë Europiane. Në një tjetër atmosferë me entuziaste sa ajo daljes së kryeministrit nga Selia Blu, ministrja e Integrimit Majlinda Bregu garantoi fitoren e së djathtës, mbështetur sipas saj në të dhënat e sondazheve. Pas mbylljes së kutive të votimit, kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim Ilir Meta tha se partia e tij ka 15 deri në 20 mandate të garantuara. Jam i bindur edhe nga të dhënat tona dhe nga të gjitha vlerësimet e pavarura se Alianca për Shqipërinë Europiane ka tashmë në kuti të paktën 80 mandate. Dhe njëkohësisht, Lëvizja Socialiste për Integrim kanë kuti aktualisht 15 deri në 20 mandate. Orët në vazhdim janë vendimtare dhe ato që do të vërtetojnë bindjen e drejtuesve të forcave politike në fitoret e deklaruara.